Konsumoni këtë ushqim dhe do të jetoni deri në 100 vjet. Një lajm i mirë për persona që pëlqejnë erëzat. Një studim i kryer së fundmi ka treguar se individët të cilët konsumojnë çdo ditë ushqim djegës si specin djegës, ulin rrezikun e vdekshmërisë me 14% krahasuar me persona që nuk i konsumojnë. Studimi është bazuar tek të dhënat e dietës ushqimore të gati gjysmë milioni të rinjve në të gjithë Kinën. Një studim tjetër i kryer nga Universiteti Purdue tregon se ushqimet djegëse mund të ndihmojnë në rritjen e metabolizmit dhe kontrollojnë oreksin. Ushqimet djegëse mund të sjellin edhe të mira shëndetësore, ndihmojnë në rënien në peshë, shërbejnë kundër inflamacionit, tensionit të lartë të gjakut, ju mbrojnë nga sëmundjet e zemrës, të frymëmarrjes. Prandaj është e këshillueshme që të përdorni specin djegës apo erëza të tjera djegëse tek ushqimet.